Kemi shumë keq kuptime me bashkëshorten për gjërat vogla, ndonjë këshill nga ana jote. Po, këshillën po ta jap bazuar në pyetjen tënde. Pse o vlla, ti vetë po thu kemi keq kuptime me bashkëshorten për gjërat vogla. Martesa është prej gjërave më të rëndësishme në jetë, prej vendimeve më të sakta në jetë. Pse për gjërat vogla? Për çka? Për çka? Pse s'e lëshoni pa? Martesa është negociat. Në momentin që martohet njeriu, njëna palë lëshon pak pa, pala tjetër lëshon pak pa. I mençur është ai i cili nuk i vren dosane, sidomos burri. Nuk i vren, i mbyll syt, aty i pa po i mbyll syt do sikrime. Pastaj di se nuk ka grua në botë e cila është perfekte. Po dhe nuk ka burr në botë i cili është perfekt. Nëse gruaja jote ka din, iman, ka moral, ka turp, ka karakter, të respekton, pak a shumë, këto janë ato pikat kryesore të cilat ju duhet mi pas parasysh. Cikrime tjera o vlla, pa shas Zotin me bo mi këqyr, imësinat, nuk ka qift në botë që s'kish më u da, s'kish më u prish. Kuptoje këtë gjanë. Edhe pejgamberit alayhi salatu wasalam kanë pas keq kuptime të vogla mes vete. Po jeni në një proces shumë madhështor për cikrime, sanet vogla, gjanat vogla, mos e lejoni shejtanin. Ti mundo me bë sabër në fillim, mos me eksplodu. Gruaja kur gabon, në elbetet ka nervozu le të vjen, le të përqaf. Ç'është më i kalu sanet? Për një qëllim më të madh, leni do të cikrimet vogla. Kemi shumë më fol për këtë, normal këtë temë, por përderisa vetë ke thonë për gjërat vogla, ai ke qitë kryp gjellës, ai ke qitë sheqer çajit. Çka janë këto cikrimet vogla, mos u merr me to, bënë më i nalt, me ambicie më të nalta, se sa me këto cikrime. Zoti të rujtë.